Të dhëna që janë marë pas përfundimit e ekspertizës së celularit të Bojan Jovanovskit, deputetës Frosina Remenski i kanë dhënë statusin si personi dyshuar. Pas kësaj nga LSDM-ja e suspenduan derisa nuk dëshmohet, si që thonë pafajësia e saj. Veprojmë në mënyrë demokratika ashtu si shmeritojnë qytetarët për të cilat ekzistojmë ne si parti dhe si politikan. Dhe kjo do të thotë sjellje të suspendimit të përkohshëm derisa dikush nuk e dëshmon pafajësinë e tij. Kështu suspendimi nuk jep mundësi që ta përdor fuqinë e partisë as fuqinë e politikës gjatë dëshmimit të pafajësisë. Unë besoj në pafajësinë e saj. Për Remenskin, e cila dje theksoi se nuk ndihet fajtore dhe se prej që prokuroria ta dëshmoi këtë, gjykatës i procedurës paraprake i shqiptoi mas kujdesi. I është marrë pasaporta, ka ndalesë të dalë nga Shkupi dhe ka për detyrë të paraqitet në gjykatë çdo javë. Në themelimin e kuvendit të lidhjes së Bokit 13, që u mbajt me 8 korrik të vitit 2017, Frosina Remenski u bëri thirrje afaristëve dhe sektorit privat të marrin pjesë në projektet e lidhjes. Otuka sitë ovje projekti ku ishto deneska ke vlezat vo akcijskjot plan za rabota në... Për të gjithë këto projekte që sot dhe të hyjnë në planin aksionar për punën e lidhjes ndërkombëtare, nevojitet bashkëpunim mes lidhjes dhe veqeverisjes lokale, komunave, institucioneve shtetërore dhe ndërmarjeve publike. Do të përsërisë se baza e mirë për punën e lidhjes ndërkombëtare, gjë që e theksoi edhe kryetari, është në nënshkrimi i ardhshëm i memorandumit për bashkëpunim me qeverinë e Republikës së Maqedonisë në emër të të gjithë ministrive pranë qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut. E inkurajojmë komunitetin e biznesit, përkatësisht sektorin privat, që të marë pjesë në këtë projekte. Dopolnitelno e shto, ja potiknuvame biznis zajednicata, odnosno privatniot sektor, da se prepoznaje vo projektite. Mas kujdesi është shqiptuar dhe babai të Bokit 13, Mile Jovanovski, kurse Jasna Mandiç mori para burgim shtëpiak. Prokuroria Vilma Ruskoska pas dëshmisë së Mandiçit në gjykatën penale, tha se ka dëshmi të rëndësishme për akt akuzën për reket. Mes të tjera, Ruskoska zbuloi se një prej të dyshuarve ka kërkuar marrëveshje për pjesën e parë të hetimit për rastin në fjalë. Ndryshe, Bojan Jovanovski është në paraburgim në burgun e Shutkës, kurse Mileski gjendet në paraburgim shtëpiak. Ish krye prokurorja speciale Katica Janeva është në paraburgim kurse dje ishte dërguar në klinikën Zhan Mitev për kontroll si pacient në gjendje të dyshim para infarktit.